14 rinjë të një skuadre kanadezit e hokejt kanë humur jetën pasi autobuzi me cilin po udhëtonin në shpërplasur me një kamion. Si pas autoriteteve, 28 persona ishin në autobuz, prej të cileve 14 të plagosur në në spital, ndërsa tre prej tyre janë një gjëndi kritike për jetën. Në i postim në Twitter, Kryeministri Kanadez Justin Trudeau ka shprejë ngushëllimet për familjarët.